Ka nisur sot shqyrtimi i projekt ligjit për reformën në Akademinë e Shkencave në Komisionin e Edukimit. Risit e këtij projekt ligji që është dorëzuar në qeveri qysh para një viti, i shpjegoi akademiku Skënder Gjinushi. Sipas tij, ky reformim i Akademisë së Shkencave vjen pas një presioni të bërë nga opinioni publik, por edhe nga qeveria shqiptare. Reform kërkoi pasi dhe vetë kërkimi shkencor në vend kërkon është para një reformimi thelbësor të vetit. Tashmë jemi në periudhën që me që jemi në prag të antarësimit në Evropë, edhe shkenca tjetë në nivelin dhe në standartet e bashkimit evropian. Sigurohet një rifreskim i akademisë pa përdorur metoda antikushtetuse dhe spastrimi që synoj një reformim të akademisë, po spastrime me emra. Gjinushi më tej shpjegon se antarësimet në Akademinë e Shkencave tashmë nuk janë më atribut i asamblesë, sepse antar akademie nuk bëhesh në Akademinë e Shkencave, por pranë instituteve ku ushtron aktivitetin. Ligji jep mundësin që akademia të ngrejë dhe njësit të kërkimit, njësit të studimit, njësit të oponentës, njësit të promovimit. Dhe në këta aspekt, kështë një ndryshimi masë, dhe sigurisht është ndryshim në ligj. Deputetet e pranishme kërkuan që të mësojnë më shumë dhe për kontributin e këtij institucioni në fithjen e trurit, por edhe në zhvillimin e kërkimeve shkencore në vend. Ideja dhe sugjerimi im në fakt ishte që akademia të mos jetë vetëm honorifike, por të kontribuojë në nivelin e kërkimit shkencor në Shqipëri. Roli bashkëpunimi i akademisë me institucionet e tjera dhe roli që duhet luajë në shkencën në tërsi, këto rregullohen te ligji shkencës. Gjatë ditëve në vazhdim, projekt ligji Akademisë së Shkencave do të diskutohet edhe nga grupet e tjera të interesit, siç janë institutet apo universitetet.